produkti i parë kosovar, të cilin mund të gjeni në shitoret Coop dhe Otos. Mirë se vini në emisionin In Out. In Out është produksion i portalit shqiptar në Zvicër albinfo.ce. Si që dini, diaspora shqiptare në Zvicër dhe në vendet perëndimore është e numërt. Përmbohen bi 5 dekada që popullata shqiptare është etabluar në vendet ndryshme perëndimore. Gjeneratat e tëra janë lindë, janë zhvilluar dhe pashtu janë plakur në vendet ndryshme evropiane. Gjeneratat e para kanë qenë jashtëzakonisht të përshëndruara, por edhe të dytat pjesërisht, në idenë se do të kthehen një ditë në vendlindje, veçanërisht në Kosovë, por edhe në Maqedoni dhe hapësira tjera, mirë po ky kthim nuk ka ndodhur. Prandaj, për të kuptuar më mirë se si zhvillohet aktualisht procesi i integrimit ose i futjes shqiptarëve në shoqëritë perëndimore, kemi ftuar një njohës të mirë të çështjeve të integrimit, zotëri Hamit Zeqiri, mbrëmja zoti Zeqiri, mirë se na vini. Jeni njohës i mirë i çështjes integrimit, prandaj ju kemi ftuar që të na zbërtheni këtë nocion, sepse ekzistojnë pikpamje ndryshme rreth kësaj teme, mirë po para se të hapim këtë çështje, ju jeni do thotë udhëheqës i KOF-it, ose zyra rajonale e zyrave të integrimit, ose, si them, qendra e zyrave rajonale të integrimit në nivel të Zvicrës, si dhe udhëheqës pashtu i zyrës kantonale të integrimit në kantonin Shvicë. Pasi që punoni këto teme, a mundeni me ca fjalë na i definoni se çka nënkuptojmë me fjalën integrim? Me integrim, nëse e spjegojmë pak një formë matë kuptushme, matë thjesht është pjesëmarrja e personit në njërë aktive në shoqërinë ku jeton aktualisht. Për migrantët, kjo do më thonën, për me mëri nivelin e statusin social që e kam pasë në gjajshëm me atë që e kam pasë në vendin e prijardjes, si dhe mërimja në nivelit të në gjajshëm profesional. Ekziston nocioni asimilimi dhe integrimi shpesher, bërë një dyzim i tyre? Po. Pytja është se qysh definohen, se ka dhe sot në politikë persona që njënën e thojnë e tjetërën e mendojnë. Ka të tilë që flasin për integrimin, po në fakt në koncepte kanë të mendu asimilimin, marjen 100% kulturës vendore edhe dorëzimin jekjendor për kulturës të prijardjes. Mirë po nëse njësën për jasaj që ka ekziston si konsens shoqërinë zvicërane dhe në politikë, është ta jadëmon me integrimin mendohet jo dorëzimi jasaj që ka e bjen njeri me vete, po pranimi i disa vlerave tjera këtu, do më një kombinim i vlerat të vendit prijardjes me vlerat e vendit pritës. Pikrisht, shkojmë ta vizionojmë reportajën e përgaditur Enkas nga kolegët tonë në lidhe me integrimi, ku aktër të ndryshëm shqiptarë dhe si dhe zisran prononson rrëth nocionit të integrimi. Bon, je pense que l'immense majoritet e shumica dërmuese shqiptarëve që jetojnë në Zvicër janë të integruar në vendin tonë. Ata punojnë dhe marrin pjesë në ndërtimin e Zvicrës. Besoj se kjo popullatë është e pranishme në të gjithë sektorët e ekonomisë, biznesit dhe që është një popullsi shumë e re, dinamike, si dhe shumë e rëndësishme për vendin tonë. Zanafila e fjales integrim gjendet në rrënjët e latinishtës. Etimologjia e saj jep kuptim pozitiv. Kështu, të integrosh do të thotë të ripërtrihesh, të plotësohesh. Integrimi pra i referohet aktit të hyrjes në një tërsi, në një grup, në një shoqëri të vendit ku jetojmë. Shpesher kur flitet për proces të integrimit, nënkuptojmë pa dashje asimilimin. Në pamjet parë duket pak kundërthënëse. Është mirë njerëzit të integrohen, të asimilohen, që është pak a shumë një afer, nuk ka një kuptim largët. Gana tjetër, thuhet që është mirë gjithashtu të mbajnë lidhjet me kulturën e tyre, me kombin që i përkasin. Në thënë drejtën janë dy gjëra që nuk i ka zgjidhur, nuk janë zgjidhur nga ana qoftë nga ana e ides, qoftë nga ana praktike. Shqiptarë shpesh gjenden midis dyjave, duke se kur një integrim i mirë, i plot, në vëndin ku jetojnë, gjë që shumë gjë e mirë, sigurisht, bie në kundërshtim pra me atë që harojnë vëndin e tyre, kulturën e tyre,
A mund, a duhet ta kujtojnë, a duhet ta harojnë, nuk është e zgjidhur plotësisht kjo gjë, ka mendime nga më të ndryshmet. Sa duket diku në mes qëndron e vërteta. Sfida për komunitetet e diasporës qëndron në zëmër të tensionit mes integrimit dhe asimilimit. Si të arritë të bëhem një antar i një grupi më të madh duke ju adaptuar vlerave dhe normave të sistemit shoqëror, pa humbur kulturën dhe vlerat e mia. Një integrim i suksesshëm varet nga vullneti dhe qasja individuale për t'ju integruar dhe përshtatur shoqërisë pritëse. Por, gjithashtu, edhe nga aftësia përfshirëse e shoqërisë, e cila duhet të respektoj dallimet dhe veçoritë e individit. Po si e përkufizojnë fjalën integrim personalitetet e ndryshme në Zvicër? Moi je trouve qu'il y a déjà un énorme travail la preuve. Kam përshtypjen se tashmë është bërë një punë e madhe. Kjo vështrohet me punën e kryen nga albinfo.ch, të cilën e beshtes që nga fillimi. Mendoj se është një punë e mirë e cila tregon se çfarë po ndodh në vendin tonë si dhe në mesin e komunitetit shqiptar. Kjo veçantë është e rëndësishme. Dërsa pika e dytë, e cila është po ashtu e rëndësishme, sipas mendimit tim, ka të bëjë me shkollimin. L'immigration d'il y a 5-10 ans. Vështrojmë që para 5 ose 6 vjetësh emigracioni shqiptar ballafaqoi me vështirësi. Aktualisht nxënësi shqiptar po integron dhe po korrin rezultate shumë të mira në shkollë, gjë që mundëson faktin që këto probleme të zhduken dal gadal. Për këtë un jam shumë e bindur. Mendoj se socialistët kanë luftuar gjithnjë për të tejkaluar frikën ndaj të huajve. S'ka pse të kemi frikë. Zvicra është ndërtuar fal emigracionit. Nuk ka firmë zvicrane që nuk është themeluar nga një i huaj, sikur Nestlé, Carondash, bankat e ndryshme dhe ndërmarrje që eksportojnë, sikur Hayek e tjera. Pra ne kemi nevojë për të huajt, andaj kjo lloj frike është negative dhe kundërproduktive për zhvillimin si dhe për prodhimin e vendit tonë. Pour la croissance et le développement de notre pays. Oui, d'abord la langue c'est énormément Së pari gjuha është shumë rëndësishme. Së dyti ka shumë shoqata kulturore dhe sportive në të cilat ata mund të angazhohen. Mendoj se shqiptarët nuk duhet të izolohen duke mbetur vetëm në gjirin e rrethit të tyre. Ata duhet të përzihen edhe me popullatën zvicërane. Qeveria zvicërane ka shumë projekte për integrim. Kantonet, por edhe komunat, ofrojnë kurse për të mësuar gjuhën e vendit, si dhe ofrojnë mbështetje për persona që vinë në Zvicër. Duhet vullneti i të dy palëve, vullneti i individëve për t'u integruar si dhe vullneti i qeverisë, e cila duhet të ofrojë mundësi për t'u integruar. Që njerëzit, për shembull, në shtetë mëdhej, ku ka shumë komësi, ka një farë drejtëshimi, për shembull, Amerikë, në Shtetet e Bashkuara, nuk vinë në kundërshtim këto dy gjëra. Sigurisht vinë në kundërshtim për një pjesë të popullsisë e cila me kokfortësi, për shembull, nuk do të integrohet. Ruan zakonet, traditat e vendit nga ka ardhur, ose një pjesë që me kokfortësi bën të kundërtën, mohon i vjen turp nga zona filla e tyre, nga origjina nga kanë ardhur dhe s'duan as ta kujtojnë, sidomos nuk duan që shpesh të fëmijët e tyre ato ja kaloj. Nuk mund të thuaj se qoftë njëra, qoftë tjetra janë pozitive, dy janë negative. Le processus d'intégration, si on le prend au niveau général, integrimi, nëse merret në nivel të përgjithshëm, është një proces që përfshin njëkohësisht zgjedhjen, përgjithsinë dhe mundësitë e secilit. Por ky proces ka të bëjë gjithashtu edhe me zgjedhjen, përgjithsinë dhe mundësitë të shoqërisë mikpritëse. La société d'accueil. L'Office fédéral des migrations qui s'occupe de l'intégration. Autoritetet federale respektivisht zyra federale për migracion e cila merret me integrim nuk ka asnjë përkufizim sociologjik për përcaktimin e nocionit të integrimit. Kemi të bëjmë me një përkufizim vetëm ligjor. Integration des gens qui sont Pra kemi një numër të kushteve dhe kriterieve që përcaktojnë integrimin e njerëzve, të cilat janë aftësitë e tyre për të folur gjuhën e vendit ku janë vendosur, aftësitë e tyre dhe vullnetin e tyre të pranuar ose të dëshmuar për të gjetur një punë,
Për të qenë të pavarur, të respektojmë vlerat kushtetuese, kulturore zvicërane, si dhe rëndin publik. Pra, këto janë kriteret e përfshira në legjë. Ça, ce sont les critères, si on veut, d'intégration qui sont édictés comme ça dans la loi. Moi, j'ai beaucoup de peine à dire, à poser l'intégration comme un terme général pour toute une population. Për mua është vështirë të trajtoj çështjen e integrimit si një term të përgjithshëm për të gjitha popullsitë, sepse mendoj se integrimi përfshin aspektin individual, atë të komunitetit të imigrantëve, por edhe të shoqërisë zvicërane. Kur pohohet se komunitetet integrohen në mënyra të ndryshme, unë them po edhe jo. Unë mendoj se ka aftësi të ndryshme nga një person të tjetri, nga një komunitet të tjetri. Por koha është një faktor shumë i rëndësishëm në procesin e integrimit. Ka pasur dhe ka dëshirë të fortë dhe shumë të dukshme për t'u integruar. Mendoj se kjo dukuri është diçka shumë e rëndësishme në procesin e integrimit. Asimilimi është që ti e haron vendin tënd, nuk ka lidhje me vendin tënd. Integrimi është më një, mendoj, varet se çfarë kuptimi ju japim fjalëve, se fund fundit ju është një marrëveshje, si do ta përdorim? Do të japim, do të nënkuptojmë këtë gjë apo këtë gjë? Pam materialin e përgatitur nga kolegët tanë në lidhe me problematikën e integrimit. Tani, zotë Jamit, a mundeni të na thoni ca fjalë mbi indikator të integrimit, si matët ose si vlerësohet nëse një individ ose një komunitet është integruar apo jo integruar në vendin pritës? Po, te puna indikatorve, unë e preferoj të flasë për individin. Dhe më tonë, nëse nisëm prej një kolektivit është vështirë, se ka shumë, dhe më individ në kuadrë një kolektivit, disa janë shumë të integrum, disa më pak, disa mesatarisht. Nëse nisëm prej asaj individualis, gjuha është, dhe më tonë, si parakusht kryesor. Një e gjuhës vendit pritës. I vendit pritës, dhe më tonë, pa komunikim verbal nuk mund të ndodhë integrimi. Faktor të vlerave të një shoqërisë, shoqërisë vendore, është dhe një faktor i rëndësishëm, dhe më tonë marja disa vlerave. Mund dhe një të ilustroni një shembull, se që ka nuk kuptojnë po, me vlera? Po, nëse specifikojmë këtë punë migracionin tonë, njerëzit tonë, të azonë vlera e bashkësis apo individualitetit. Na vim për një shoqërie ku jetohet shumë koncepti i bashkësis, si në kuptim, sidomos në kuptimin familjar. Këtu në Zvicër është koncepti individualitetit që dominan. Do të thonë një person i rritur mbi 18 vjet kryesisht duhet kujdeset për veten e vet në shumë kuptime, financiare, sociale, etj. etj. Kjo është për shembull një prej vlerave që komuniteti jonë ende nuk e ka bërë atë hapin që të thuhet që komuniteti shqiptar në Zvicër e ka marrë vlerën e individualitetit si tërësi në Zvicër. Kjo është proces padyshim. Po. Po. Dhe kjo do thotë është integrimi ta quajmë kulturor, po a ka edhe dimensione tjera të integrimit? Gjithsesi është ta zëm aspekti i punës, si të tillë, është një edhe prej faktorëve që definohet zyrtarisht të integrimit, domethënë është personi që punon, angazhohet në vendin këtu apo jo. Faktor tjerë të angazhimit në shoqërinë, në shoqata, në politikë, domethënë ka X faktor në cilët mund të konstatohet nëse personi është i integruar apo jo. Po shpeshherë dhe integrimi është i dyanshëm, mesa do të duhet të ekziston vullneti për të integruar vendin pritës, po njëkohësisht edhe vendi pritës duhet të ketë vullnet për të integruar popullatën migruese. Si qëndron situata në migrant përgjithësi edhe të shqiptarë veçanërisht? Po dhe këtu vrehet një evoluim shumë i madh në krahasim me përpara. Zvicra e para 4-50 viteve ka pas zyrtarisht konceptin asimilimit, ka pas atëherë ka qenë koha e migracionit italian, ku edhe kanë pas vështirësit shumë atë mëdhaja. Viteve 60-ta me herë. Po, po, se sa shqiptar tash, unë isë dhe më thonën prej asaj që njerëzit vinë këtu e marën 100% kulturën vendore, gjuhën, i dorëzojnë, hekin dorë për zakonev dhe vendit për i ka kanë ardhë. Tash është një definim krejtësisht tjetër. Do të thonë definimi që njeriu guxon të jetë vetja vet në aspektin kulturor, gjuhës, në shumë elemente tjera, mirë po pritja është njëkohësisht që të mirën disa elemente. Mirë po, a mjafton do thotë integrimi në thojza kulturor, integrimi socioprofesional, a duhen edhe dimensione tjera që të kompletohet ky proces i integrimit? Cilat janë dimensionet tjera? Po në rrethet profesionale flitet ta zëm që pjesëmarrja politike është hapi i fundit, do të thonë që përmbyll një proces të integrimit të suksesshëm. Në vendin pritës. Në vendin pritës. Do të thonë personi kur ka mbrin nivelin që i plotëson kushtet për nën shtetësi, do të thonë merr pasaportën,
në vendin pritës, edhe fillon me u aktivizua dhe në politikën vendore. Mund të flitë dhe më thonë për një shembull tipik një personit që e ka arrit procesin e integrimit me përmbyllje sukseshme. Do thotë mirë po edhe angazhimi mund të jetë shoqata kështu më radha po. Po, shoqata po. Vendes. Këtu unë shpesh e preferoj të flas edhe këtu për punën e individualitetit se jo për të gjithë njerëzve guxon të pritet të njëjta gjë. Ka njerëz që në vendin prej kavi nuk kanë pas kontakte shumë, nuk kanë pas ambicie të mëdha profesionale, për njerëzve të tillë nuk guxohet të pritet të njëjta gjë sikur për një intelektualit, që për krejt arsye të tjera ka migru në Zvicër. Edhe mund të pritet prej tij diçka më tepër se për një personit që nuk i ka ato ambicie. E cili është roli i kulturës prejardhës në procesin e integrimit? Se shpeshherë disa aktorë, sidomos kisha thënë kron më djatht skenës politike, zgjithron edhe më gjerë, paraqesin kulturën e prejardhës individëve si pengesë për integrim. Sa është kjo vërtet? Po kjo mendoj unë se është relative. Për shkak se vetë fakti, nëse hjekëm anash atë lamin e refugjatëve, ku është detyru me lëshu venin, nëse flasim për migracionin që mënyrë vullnetare ka ardhë, mënë vetëm kjo është një indikator që të regon që njerëzit janë të interesum për ndryshim në jetën e tyne. Edhe ka një farë gati shmërie me marë elementet kulturës në vendin ku vinë këto. Edhe unë qka nuk e përkrahi idin e djathë të kësaj natyre është se bëhet një farë lëj kolektivizimi i të gjithë migrantëve në vendit caktum. Edhe na momentalisht e kemë ende atë problemin e imazhit, mirë po nuk guxojmë na, profesionistët, po asë dhe qytetarë që janë të prekon për kësaj pune, me liju vetën me u pasiguru, me u dekuraju, pse një krahit caktum politik ka një ide të tillë. Po ku është sot integrimi, pasi që hapet kartinën e komunitetit tonë në Zvicër? Ku është integrimi, procesi integrimi shqiptarëve në Zvicër? Morën përgjithësi. Unë personalisht jam i kënaqur me hapat që i ka bërë komuniteti shqiptar në Zvicër. A ka qenë gjithmonë kështu apo? Jo, nëse veç i lëshojmë në sy ngjarje para 10-15-20 viteve, me të vërtetë ka qenë një situatë shumë e rëndë, jo vetëm kuptimin e integrimit në Zvicër, por na dim se për çfarë rrethonave kemi ardhur këtu, çfarë situatë ka qenë vendlindjen tonë atje, krejt ato situata me sukses, këto duhemi të theksu gjithmonë, me sukses këto sfida i kemi të kalu, janë çliru shqiptarët në shumicën e vendeve ku jetojnë prej kanavim. Edhe nikosisht ka ndonjë proces shumë i bukur i integrimit të njerëzve këto. Mirë, po zhvillimet në vendlindjet ose në vendet e periudhës ka penguar procesin e integrimit, nëse gjithë komuniteti ka qenë i fokusuar atje. Po. Po kjo është e vërtetë, kjo është e vërtetë. Të gjenerata e parë këto e konstatoj shumë shpesh. Të kaluam ka qenë më pak, më shumë tash është më pak. Fokusi ka qenë te vendlindja, edhe ka qenë okay, çashtu se është ndihmohet vendi, ndihmohet familja, ndihmohen njerëzit që kanë pas nevojë atje. Edhe duhet me po pa tjetër atë kontributin e madhë që gjenerata e pare ka dhonë mbijetesën e Kosovës në veçanti edhe në qlirimin e Kosovës. Natyrisht në qatë kohë një kosisht pak sa ka mungu kuha më marrë me fmit, me integrimin e fmive këto, mirë po është diçka që me kuhën tash sigurisht ka mësi të kompenzohet. Po me fmit si që nëra situata, sa jenë balafaqu me sfida, a jenë balafaqu me sfida fmit tonë, kisha thonë gjeneratat e dyta apo treta? Po, pa tjetër, të gjenerata e dytë sidomos, se do më thonën qaj elementi që tham që prind nuk kanë pas mundësi gjithmonë mi adhon për krajen e nevajshme për sukses në shkollë edhe në profesion. Nonën tjetër, definimi i tënve për shoqërisë vendore si të huj, edhe pse plot për i tënve këto kanë lindë, jetojnë, janë shumë mirë të integrum. Nonë është kjo një sfid ju e vogël për ta. Sfida tjetër është... Ka kuj diskriminimit apo? Pa tjetër, eksiston, ai fenomen eksiston në Zvicër. Ona tjetër është edhe që plot për i tënve nuk e din sakt edhe se si ta definojnë identitetin e tënve. A jam 100% shqiptar, a jam 100% zvicran. Pa e pengon njëna tjetërën? Në rastet, unë e kom bodhë një studim për këtë punë, në rastet ku e arrin me menagjut këtë identitet të larmishëm, ata kanë sukses edhe matë malë se sa vendësit. Do të njohja e kulturës prejardhës ndihmon në procesin pa tjetër. Do më në kitë disa elementi, një minimum dy gjuhë, vendit prejardhës këto, një dy kultura, e ki vetë vetiju në mënyrën e të mendumit, një fleksibilitet shumë matë malë, se një person që është dhëritë edhe është zhvillu gjithë mund njëtin vend. E kjo është një kapital që gjeneratën e tretë kemi me vrejt shumë më tepër. Po cilat janë pikrisht avantazhet e integrimit, pasi që sipas juve shqiptarët janë në procesin e integrimit, ku shihen konkretisht, cilat janë avantazhet e integrimit, sikurse për migrant, për vendin pritës, por edhe për vendin e prejardhës. Për migrantët vetë japin shansa të mëdha për sukses në jetën e personit. Nëse flasim për Zvicrën konkret, na jetojmë këtu në një prej vendeve më të pasura në botë, japën shansa shumë të mira
sin kuptimin individual, sin kuptimin për më ndihmu dhe ma tutje, qka të nash shqiptar të shumë e theksome, solidariteti. Në kuptimin e vendit këto, është nevoja e njerëzve, profesionistëve, cilat nuk mund të përmbushet nevoja, do më thonë, vetëm e vendësit këto, duhet gjithë një të vinë njerëz prej jashtë. Cilë kanë potenciali, po ashtu? Pa tjetër, pa tjetër. Edhe, qka është interesante, para disa ditve ka dalë një studim në Zvicër, që ka bërë një analizë hipotetike deri në vitin 2050, po të stopohi sot migracionin në Zvicër, mos vinte asnjë person tjetër. Çka do ndodhte në vitin 2050? E një prej konstatimeve interesante është se do ndodhni kolaps i sigurimeve sociale. Një prej elementeve është azom që kishme pas shumë më tepër njerëz që marrin pensione, shumë më pak njerëz që punojnë. Popullata e vjetër. Po. Po tash për vendin e Prejardës, sa integrimi ndikon në të mirë apo në të keqe të vendit të Prejardës ose të vendeve të Prejardës, Kosovës, Maqedonisë, Preshevës e kështu me radhë. Na e përmenëm ato elemente, do më thonë, migracioni ka ndihmu në njërë egzistenciale zhvillimit, qëlirimit të vendit Prejardës, të Kosovës, në veçanti, naturisht dhe të Maqedonisë, të pjesës shqiptarve. Nëse flasim tash për sot edhe për në tardhmen, e shoht në bartin e kapitalit, qëka është shumë, me të vërtet, shumë e madhe, bartin e projekteve, të përvojave, të eksperiencave për këto, edhe natyrisht të disa të vlerave shoqërore që do më thonë të bëhet një evoluim i vlerave në shoqërinë të Kosovës, që aspiratat që i ka vendi ta zonë, konkret në punën e bashkësisë evropiane, në antarësimin bashkësinë evropiane, unë mendoj që edhe aty ka një potencial diaspora që t'jap një kontribut. Keni një qasje, është zakonisht pozitive, po ashtu edhe Albinfo portali, Albinfo ka një qasje shumë të angazhuar rreth procesit të integrimit harmonioz në vendin në pritës, cila kështë e qenë porosia juaj, sa i përket generatat para, dyta kështë më rralë, lidhe me qështën integrimit në vendin pritës, respektivisht në Zvicër. Po, na kemi një fatë dhe një privilegjë të madhë që jemi një generatë që e ka përjetu lirin, që tash kemë sfida tjera për që janë shumë atë bukura se sa ato të mahershmet, porosia ime kështë me qenë që njerëzit të punojnë, edhe prapë të punojnë. Do më thonën, qka sot duhet është angazhimi jonë. Letet kjo fjala e fundit, ju falenderoj për prezencën tuaj mes neve, ishë nësi pikrisht të shkëmbejmë mendimin lidhe me këtë qështje shumë të rëndësishme dhe cilën do të thelojmë në soazat e misioneve tashme të Albinfos. Tani juftoj të zbulojmë një bashkombas në rubrikën këtu atje. Natën e mirë. Unë quhem Arben Goshi, jam i lindur me 11 gusht 1990 në Begrad, është një kanton në komunën e Kaçanikut. Seriozisht, unë nuk e... Asnjëherë s'm ka ndodhur me mendi vetin i huj. As në Kosovë, as në Itali, as në Francë, as në Zvicër. Unë jetoj me energjinë e njerëzve që janë në Lozanë. Kër shkoj në Francë, jetoj me energjinë e të në që e kanë, po, do me thonë, i kam ato veçanësit e mija. Jam ma shumë David Guetta sa Tallava, edhe pse i respektoj të dy zhonrat të muzikës. Unë këcaj se si këci në krejt. I di nja tri, e ato i kom perfekcionu se kur përshkoj atje, pesho që ata që po din pak ma shumë, po janë ma interesant. Me këtyja, bën najgore. Tak, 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 tak. Tak, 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 a vetëm, për me stimulu, dhe. Sa ma shumë do t'a kaloj nga për krejt botën, do më dhëmë, kam qef me shëtit botën, maksimalisht, edhe kur t'vjena e koha që s'moj me leviz shumë, sigurisht që dhe shkaj prap në Kosovë. Potencialisht një femën që mëjmë e taku këto, kuptona shumë letë me ta, se e di se qka kërkan aja. Po, nonën në konë dërt, aja ka shumë vështirë në kuptu mu se, nuk i njetë radita të Kosovës, fatkecështë tëne do të me jetu edhe me ata. Kështu që, kësha preferu me pas një martesë, normal, me shqiptare, se është shumë ma letë, ka pika ma shumë të përbashta, amo, prap pela që fatit nuk i dihet.
Atje s'do t'a bli se babi edhe mami e kanë dreq. Do t'me bli këtu, se e ardhëmja e jeme mas shumë të ashtë këtu. E di që studimin do t'me kry këtu dhe vendin e punës kam me gjithë këtu natyresht. Normalisht s'do t'me koll asë njani, se do t'me kryu një farë ambienti të favorshëm për të dy palët. Do me thonë, kur t'ka një problem e bisedu, e jo mu kollën për me ngrit vetin, për me tregu asaj që nuk ishtë ka thate. Procedura martesore është diçka që gjithmonë më ka pëlqy, se zgjat shumë gjatë, mbledhen krejt trit, kam qef me rujt, se gjdoja që ka pas martes, jam konë entuziast për me qenë prezent aty. Armë zjarë më së me pasën kërë të festojmë, është diçka shumë e rrezikshme. Ku lidhëm këtu, një të hesën e pak si të frymës të apetin, mi po strukturën e muskive. Edhe dhe këpuca kështë, shkuj ndej për para, a jam me maje. Me maje për me tregu se ka do të me hecë. Drejtimin, ka do të me shku. A më shumë më ljë. Ashtë diçka shumë interesantë se nuk e di, janë të bukra për i natyres, edhe shkojnë, e korruptojnë vetin me shmika edhe e hupin atë bukurinë natyrore. Atje kur shkoj, zakonisht i kam dy javë. Dy më varët, tri maksimum. Edhe kur shkoj atje kam qef maksimalisht me profitu. Edhe pse nuk e di çka do me thonë me profitu maksimalisht, po provoj në atë njërën tem me zonë kohën, të në vitin që si jam kohën Kosovë, me shfridzu, po definitivisht pushimi e atjet nuk është i njejtë, se është një farë lloj anarkie, kur shkoj s'kam asnjë farë barim. Nuk jam i fokalizu ma do të me shku nesër me punu apo studimet me kryjë dishka në i detyrë. Atje jam totalisht i lirë. Dhe me thonë pushoj natyresht ma mirë atje. Pitja e mamit më pëlqen ma shumë ti. Pitja mamit nuk zavendësohet me asë një pizë ose me asë një pitë tjetë. Poliklinika Swiss Dental. Në Swiss Dental kryhen këto shërbime: kirurgjia orale dhe implantologjia dentare nga ekipi specializuar zviceran. Me pajisje më të avancuara kirurgjikale, bëjmë edhe apikotomi, cistektomi, nivelime protetikore të kockës, si dhe punimin e urave nga zirkoniumi me metodat më të reja dhe më të sofistikuara. Në Poliklinikën Swiss Dental kryen të gjitha shërbimet e pedodoncisë dhe ortodoncisë. Swiss Dental posedon edhe laboratorin dentar të specializuar në Gjenevë të Zvicrës me provoj pune 15 vjeçare. Swiss Dental gjendet tek tregu i gjelbërt në Ferizaj. Swiss Dental.